Viti 2022 do të nisë me një rritje të çmimit të energjisë elektrike. Enti Rregullator ka parashikuar marrjen e vendimit për rritjen e tarifës për operatorin e transmetimit nga 0.75 lekë për kilovat në orë në 1.54 lekë. Nëse një kërkesë e tillë do të miratohet, ajo pritet të reflektohet edhe në faturën e konsumatorëve. Ndërkaq, dhe OSHEE ka kërkuar shtrenjtimin me 34% të çmimit, por në këtë rast nuk do të preken familjarët, por bizneset. Këta të fundit përmes një deklarate për mediet kërkuan transparencë, madje duke propozuar që rritja të jetë vetëm për energjinë e importit. Propozimi OST-s dhe OSHEE-s për rritjen e tarifave për kaset të shpërndarjes dhe transmetimit është i pabazuar në kostot reale të këtyre dy subjekteve. Kërkojmë që rritja e çmimit të energjisë të jetë transparente dhe të reflektoj vetëm pjesën e tarifës e energjisë të importuar. Në mungesën e një konkurrence për të pasur burimet e tjera, furnizimi paralajmërojnë reagim nëse qeveria nuk do të marrë parasysh kërkesat. Të kryohet urgentisht një tryez teknike negociatash me pranin e përfajsuesve të qeverisë shqiptare dhe të komunitetit europian. Nëse nuk do të ketë asnjë dialog për kryimin e kësaj tryeze teknike, shoqatat e biznesit që kanë përgatitur këtë deklarat do të ndërmarrin veprimet të tjera të dakordësuara që do të komunikohen pas datës 24 dhjetor. Ndërkaq, Konfindustria ka paralajmëruar se për mbi 7300 biznese, çmimi i energjisë do të rritet me 200%. Madje shtohet se nga janari do të pasohet me një rritje të çmimit të produkteve duke sjellë dhe rëndesë në xhepat e konsumatorëve.